Pedi socialist. E një shoqëri e paklasa shfrytëzuese. E me të vërtetë të lirë, është një politikë revolucionare e internacionaliste. Dhe nga shenja më e vogël e nacionalizmit për rrush të përges, e shovinizmit, e ekskluzivitetit nacional, ose në nëvësimi të popujve tjerë. Popujve shqiptar ka respekt për çdo popull, dhe do të mirën të gjithë popujve. Thank you all, but it's been no bed of roses.